Të dashur bashkëqytetarë, ju jam mirënjohës për këtë sakrificë të madhe që po bëni sot e 5 javë. Këtë sakrificë e bëjmë në emër të jetës dhe dashurisë njerëzore për njëri tjetrin. Por ndërkohë që ju keni sakrifikuar kaq shumë, fatkeqësisht ndihma dhe mbështetja që duhet merrni nga shteti ju ka munguar. Gjendja në vend po rëndohet çdo ditë. Ekonomia po shkatërrohet. Fasoneritë kanë nisur të preken masivisht nga COVID-19, mijëra qytetarë kanë humbur vendet e punës dhe bukën e tyre të përditshme. 10 mijëra biznese rrezikojnë falimentimin. Me bindjen se asgjë nuk është më e rëndësishme se shëndeti dhe jeta e qytetarëve, ne jemi angazhuar fuqimisht që prej ditës së parë duke propozuar ide dhe zgjidhje, si për emergjencën shëndetësore, ashtu edhe për emergjencën ekonomike. Por sot, 5 javë prej fillimit karantinës, është e qartë se qeveria s'ka as plan, as strategji, dhe se ajo ka dështuar në përballimin e situatës. Qytetarët urdhëruan të rrinë në shtëpi dhe bizneset të mbyllen, por nuk u mor asnjë mas që ata të mbështeteshin financiarisht për këtë sakrificë. Disa hapa gjysmak dhe me shumë vonesë që u shpallën, ende sot e kësaj dite nuk janë zbatuar dhe njerëzit nuk i kanë marrë akoma lekët e tyre. Sot, duhet shpërndaj paketa e dytë e ndihmës, por dhe ky ishte vetëm një premtim tjetër bosh. Qytetarët që tani ju duhet paguajnë faturat e rritura të dritave e të ujit, janë ende sot pa asnjë të ardhur. Bizneset po mbyllin mijëra vende pune, sepse nuk kanë asnjë mbështetje. Masat që janë marrë në ndihmë të njerëzve dhe ekipeve shëndetësore janë të vonuara dhe të pamjaftueshme. Kështu u neglizhuan masat për sigurimin në kohë të mjeteve të nevojshme shëndetësore dhe pastaj, me pretekstin e urgjencës, u bën tendera sekret dhe korruptiv. Këto 5 javë janë rënduar shkeljet ligjore dhe kushtetuese me urdhra që vijnë nga Facebooku, ku kryeministri ka marrë përsipër të gjitha funksionet në shtet, nga polici te doktori. Shqiptarët kanë paguar në qeverisjen Rama taksa, aksiza dhe tarifa ndër më të lartat. Sot këto taksa duhet t'ju shkojnë në ndihmë atyre. Njerëzit nuk kërkojnë lëmosh. Në këtë kohë emergjence kombëtare, atyre ju takon të marrin ndihmën financiare nga buxheti i shtetit. Parat janë, por Rama zgjedh që ato të shkojnë për tendera korruptiv dhe për koncesione, dhe jo për qytetarët. Njerëzit duhet marrin me njëherë ndihmën financiare që ju takon. Bizneset duhet mbështeten, që të mos falimentojnë, e të mos detyrohen të largojnë njerëzit nga puna. Ekonomia duhet ndihmohet me të gjitha mënyrat që të mos bjerë në humnerë. Duhet të rriten urgjentisht testimet si garancia e vetme për të ecur përpara të sigurt. Sa më shumë vonohen këto masa, sa më shumë vonohet mbështetja financiare për qytetarët dhe bizneset, aq më shumë thellohet kriza dhe papunësia. Koha nuk pret.